Mirëmëngjes të gjithëve të nderuar teleshikues, jemi së bashku sot për shtypi ditës dhe ju do të qëndrojmë deri në orën 9 ku do të kemi rubrikën e shtypit të ditës, sigurisht titujt kryesor të gazetave, disa prej gazetave kryesore të publikuara ditën e sotme se çfarë shkruajnë këtë ditë të hënë, ndërkohë që do të kemi gjithashtu edhe qarkullimin rrugor në disa nga akset rrugore të vendit me video, por do të kemi edhe Eldin nga Taxi Lux si çdo ditë për të na informuar e sidomos sot që është edhe ditë e hënë edhe një fillim jave. Por pa harruar edhe rubrikën më të rëndësishme që është sigurisht një temë dite që do ta diskutojmë së bashku nëpërmjet telefonatave. Mirë, pa humbur kohë, ndalemi tek gazeta e parë, nisim për të lexuar titujt kryesor të gazetës Panorama. Gazeta Panorama vjen sot me shkrimin kryesor legalizimi pronave. Lista me 187 familje që kanë gati lejet në Tiranë dhe rrethe. Agjencia Shtetërore e Kadastrës ka përfunduar procedurat e pajisjes me leje për 187 familje për 4 qytete, Tiranë, Kruj, Elbasan dhe Kukës. Gazeta publikon emra që përfitojnë lejet për të nisur më tej procedurën drejt pajisjes me certifikat pronësie. Kadastra afton ata që gjejnë emrin të tërheqin pranë zyrës rajonale për katse faturën e taksave që duhen paguar. Nëse nuk bëhet kjo pagesë, zyrat e kadastrës nuk emetojnë dot lejen e legalizimit dhe as nisin procedurën për regjistrimin në hipotekë. Është ky shkrim që vjen në faqen 10 të gazetës Panorama për ditën e sotme. Mëtej do të lexoni sondazhet, rezultati surprizis zgjedhjeve në Francë, kryeson koalicioni Kraut të Majt, Macron mbijeton Le Pen e fundit në faqen 11. Për të vijuar mëtej me të tjera shkrime të gazetës Panorama, një në spital me të vjella, mbi 50 persona të elmuar në Bulqiz, në faqen 6. Vjen mëtej një tjetër shkrim që do të mund të lexoni më zgjeruar në gazetën Panorama, ish ministri mbetet në Burg. Vendimi i GKK, akuza që rëndojnë ndaj Ilir Beqajt. Pse ju refuzua garancia pasurore? Gjykata e posaçme, ish ministri shëndetësisë kërkoi të blinte lirin me 50.000 euro, lecohet masa për Alfred Nikolajn, vjen ky shkrim më i zgjeruar në faqen 5 të gazetës Panorama për ditën e sotme. Për të ecur më tej me një tjetër shkrim që vjen si reportazh Don Kishoti Bashkës se çfarë pash dhe dëgjova 11-or mbi Rusinat, vjen nga Edison Ypi në faqen 13 të gazetës Panorama për ditën e sotme. Gjua Shqipe dhe Teatri Fishtës në dëshminë e Don Kasmit në faqen 15. Mëtej një tjetër shkrim që do të mund të lexoni në faqet e gazetës Panorama, është edhe një opinion që vjen nga Gens Polo në faqen 18, shembull Maltez. Censi popullsisë dhe mirëqeverisja vjen në faqen 19 e gazetës Panorama për ditën e sotme. NATO pritshmëri kritike nga samiti Washingtonit në faqen 19, vjen më i zgjeruar ky shkrim. Për të ndaluar edhe tek një tjetër shkrim që vjen në faqen 17 të gazetës Panorama, i vran të shoqin letra e së ves se inxhinierit Milto Gjikopulli që të runditi këqen çfarë shkruan të diktatori. Ishin këto edhe titujt kryesor të gazetës Panorama për ditën e sotme, do të kalojmë kështu tek gazeta e radhës për të parë edhe aty se çfarë ka shkruar gazeta Tema për sot në faqen e saj të parë. Në shkrimin kryesor, gazeta Tema shkruan familja e Alex Nikës, i dim kush i prishi provat në faqen 3 vjen ky shkrim në gazetën Tema për ditën e sotme. Rama hap diskutimet me kryesin për kandidatin e Himarës në faqen 3. Evi Kokalari sfidon Argita Maltezin, do garoj me të për kryetaret Partisë Demokratike në faqen 5. Të panjohurat e operacionit nazistë që dogji dhe masakroi Borovën më 6 e 7 korrik në vitin 1923 vjen në faqen 10 dhe 11. Më i zgjeruar shkrimi në gazetën Tema.
për shkuar më lartë në shkrimet e tjera që do të mund të lexoni në brendësi të gazetës Tema për ditën e sotme, është vrasja Ardiani Kulajt, zbulohet origjina e parave në financimin e krimit në faqe 6 dhe 7. Francë dali në rezultatet e majta në krye, Le Pen e zhgënjur në faqen 15. Vjoj më tej një kull dhe tre non grata nga Meropaze në faqen 8 të gazetës Tema për sot. Shqiptarët nga euforia e 90-s tek skepticizmi 2024-s në faqe 8 dhe 9 vjen ky shkrim nga Ben Andoni më i zgjeruar. Më tej Eduard Zaloshnja 1.7 milion zgjedhës nuk votuan dot jashtë Shqipërisë, a do të votojnë dot në 2025-ën. Vjen ky shkrim në faqen 9 të gazetës Tema për ditën e sotme. Mirë ishin edhe këto shkrimet kryesore të gazetës Tema për ditën e sotme, atë që do të mund të lexoni në brendësi të saj, ndërkohë që do të vijojmë me një tjetër gazetë dhe për të parë edhe shkrimet kryesore të saj. Është gazeta Dita, e cila vjen sot me shkrimin kryesor Andrea Prendi dhe 21 janari, shembulli pas skrupullt i një drejtuesi të lartë ushtarak, që ndërsa vriteshin njerëz të pafajshëm, lëshonte vëmendjen kujdes municionet. SPAK priste vendimin e zbardhur të gjykatës së lartë për të regjistruar kallëzimin e Raimund Anikës, e cila kërkon që ish kryeministri Seli Berisha, ish ministri Brendshëm Lulzim Basha dhe Andrea Prendi të jetohen si organizatorët e 21 janarit, është ky shkrim që do të mund ta lexoni në faqet më në brendësi të gazetës Dita për ditën e sotme. Shkojmë tek një tjetër shkrim në gazetën Dita, plasë fluska e ndërtimeve në Tiranë. Bien me 20% shitjet ulen çmimet. Shkak frika nga SPAK, 50.000 apartamente bosh në Tiranë. Çfarë tregojnë shifrat e raportuara nga Drejtoria e Përgjithshme Tatimeve dhe nga Agjencia e Kadastrës? Është ky një shkrim që vjen në faqet 10 dhe 11 të gazetës Dita për sot. Shkojmë më tej me një tjetër shkrim që do të vi në faqet e gazetës Dita për të parë një kull dhe tre non grata, historia e Berishës dhe Shkëlqim Beshirit. Gazetari i njohur tregon me emra dhe detaje se kush qëndron pas kullës së re, që do të ndërtohet në Bulevardin e Ri, e cila do të jetë ndërtesa më e madhe në Shqipëri. Është ky një shkrim që do të vi në faqen 3 të gazetës Dita për sot. Mirë, do të ndalemi edhe tek shkrimet të tjera që do të mund të lexoni në brendësi të faqeve të gazetës Dita. Franca bllokon ekstremin e djathtë, por i hap oreksin ekstremit të majt. Realisht në Francë ka fituar e keqja më e vogël, ka fituar konfuzionin në parlament, është ky shkrimi që vjen në faqen 6. Kokalari sfidon Argitën për kreun e Partisë Demokratike, më në brendësi vjen në faqen 4. Nga euforia e 90-s tek situata e 2024-s, nga Ben Andoni në faqen 7. Kemi pagat më të ulta në të gjithë rajonin, vjen ky shkrim në faqen 9. Telebingo fituesit e shorteut të djeshëm, vjen një tjetër shkrim në faqen 13. Ishin këto edhe shkrimet kryesore të gazetës Dita për ditën e sotme, pam kështu disa prej titujve kryesor dhe zhvillime që do të mund t'i shfletoni më tej në brendësi të gazetës Dita e të lexoni më gjërësisht. Shkojmë te gazeta e radhës, është gazeta Shqiptare. Gazeta Shqiptare vjen sot me titullin e saj kryesor, Ligji i pensioneve hyn në fuqi pakti mes Ramës dhe Melonit. Përfitojnë 500.000 qytetarë shqiptarë që jetojnë dhe punojnë në shtetin fqinj. Jasi do të përllogariten vitet e punës në të dy shtetet, me hyrje në fuqit marveshjes, persona që janë në prag pensioni duhet të aplikojnë pran institutit të sigurimeve shoqërore, është ky shkrimi që do të mund të lexoni më i zgjeruar në faqet në brendësi të gazetës Shqiptare për ditën e sotme. Ecim më tej, gjykata refuzon garancinë pasurore, Ilir Beqaj mbetet në qeli, apeli lënë në burg, ish drejtuesin e SASPAK, detyra e agjencisë ishte menaxhimi i fondeve të Bashkimit Evropian, që dyshohet se përfundua në xhepat e Beqajt dhe bashkëpunëtorëve të tij. Është ky një shkrim që vjen në faqen 6 të gazetës Shqiptare për ditën e sotme.
Shkojmë me të tjera shkrimet, jetërsuan 7500 metër katror tokë me dokumentet falsifikuar, prokuroria çon në gjyq, ish krye komunari në Përzullës në faqen 4. Ministri Balla takim me policinë vendore dhe kufitare në Florë, garantojnë sigurinë e pushuesve në faqen 9. Shkojmë më poshtë, Shqipëria ja kalon edhe Bashkimit Evropian për përdorim të teknologjisë, por i mungojnë njerëzit dhe njohurit në faqen 11. Vjen më i zgjeruar. Berisha, 11 korriku është dita kur ne ngrihemi dhe ju tregojmë botës se jemi shumica. Kreu i Partisë Demokratike, ne jemi për qeveri teknike dhe zgjedhjet e lira, është një shkrim që vjen në faqen 3. 56 persona në spital me temperaturë dhe të vjella, me styre dhe fëmijë në Bulqiz në faqen 4. Shkojmë më tej për të parë edhe opinionet e ditës në gazetën shqiptare për ditën e sotme. Nga Agron Gjekmarkaj, protesta si e vetëm e rrugë në faqen 18, vjen si opinioni ditës në faqet në brëndësi të gazetës shqiptare, ndërkohë që një tjetër opinion do të vinë nga Ben Andoni, shqiptarët nga euforia e 90-s tek skepticizmi i 2024-s. Është edhe ky një opinion që do të vinë në faqen 19 të gazetës shqiptare. Mirë, ishin këto disa prej titujve kryesor të gazetës shqiptare për ditën e sotme, do të mund të lexoni më gjërësisht në faqet e brëndshme të saj, ndërkohë që ne do të kalojmë tek një tjetër gazetë për të ndalur tani më te gazeta e radhës që është gazeta Telegraf. Gazeta Telegraf vjen sot me titullin e saj kryesor, Republika të ndahet në katër njësi zgjedhore ose rajone zgjedhore. Flet Krista Qkume, rritja e pjesëmarrjes së qytetarëve në garën zgjedhore me listë, me kandidat të pavarur, kërkesë për funksionim e demokraci përfaqësuese. Në kodin zgjedhor janë përcaktuar rregulla që duhet zbatohen prej partive politike dhe qytetarëve për të ushtruar të drejtën kushtetuese për propozimin e kandidatëve dhe mbrojtjen e kandidatëve nga palishmëria. Dy mundësit për të bërë ndryshimet e kërkuara. Në kodin zgjedhor janë të kapura dhe ndarja në katër rajone. Ai i Veriut me 27 deputet, Di Bërkukës, Shkodër, Puk, i Tiranës me 34 deputet dhe rajoni qëndror me 39 deputet, Durrës, Elbasan, Korç dhe Berat, faqe 4 dhe 5 të gazetës Telegraf. Kryeministri Edi Rama nga brigjet e Vjosës, ku çdo ditë të grupe vizitorësh të huaj dhe venda zbulojnë hiret e saj dhe plazhet natyrore në faqen 2. Xhelal Mziu, deputeti Dibrës, rënimi i shëndetësisë në Shqipëri dhe spitalet pa ilaçe, një arsye më shumë për të protestuar më 11 korrik në faqen 2. I ngarkuari me puni SBA-ve, stabiliteti dhe lufta kundër korrupsionit, kusht për tërheqjen e investitorëve amerikan në faqen 7. Vjojmë më tej me të tjera shkrime, na kanë ngecur shoqi shoqin në derë, është ky një shkrim që vjen në faqen 8 të gazetës Telegraf për sot. Para dhe korrupsion, jo vetëm beqe, Bashkimi Evropian po kërkon dhe kokën e Frida Krifsës për lau 40 miliard lek nga fondet për bujqësinë. Alketa e onkologjiku, 3 apartamente, klinika, 2 biznese e toka në faqen 3 të gazetës Telegraf. Vjojmë mëtej pasioni veçanti kadares për shtëpin e Gjirokastrës, flet arkitekti i restaurimit të shtëpisë Ismail Kadares, Agron Doraci. Njoja ime me familjen Kadaresi, komshin të hershëm, si më ra në sy vlera arkitektonike të shtëpisë Kadares, hartimi e projekti dhe pse nuk pati interesim nga pushteti lokal. Problemet me IKM në si na priti mua dhe thanas Dinos në shtëpi të respekt dhe dashuri Ismaili, tre vizitat e Kadares gjatë restaurimit, përfundimi objektit, foto që i nisëm në Paris dhe mesazhi i tij i fundit, ja historia e plot në faqet 12 dhe 13 të gazetës Telegraf për ditën e sotme. Frank Shkreli ish drejtori VOA-s, unë jam krenar që vi nga mali libri Shkreli histori dhe ngjarje të vërteta, të autorit të Gjon Frani Vezaj për krahinën e malësisë madhe, nderin, besën dhe burërin në faqet 10 dhe 11. Shkojmë më te aktori amerikan që u bëj famshëm me rolin e Forrester për herë të parë viziton vendin tonë, 26 vjetore në Anila Kalleshi Center në faqen 14, 15 të gazetës Telegraf.
të shkojmë mozaik dhe aktualitet, ku do të mund të lexoni nga rubrika e shëndetësisë dhe aktualitetit në faqet më në brëndësi të gazetës Telegraf. Vjojmë më teme opinionet dhe komente, penat botërore në gjuhën Shqipe në faqen 18. Hidhni hapat për kontrolloni gjurmët në faqen 15. Mirë, ishin edhe titut kryesor të gazetës Telegraf për këtë mëngjes dhe të ditës së sotme, si zhvillime kryesore që të të vinë të zgjeruara në faqet e brëndshme të saj, për të ndalur tani më te gazeta tjetër dhe fundi që vjen për sot është gazeta sportive Panorama Sport, e cila në titullin e saj kryesor shkruan: Holland, Angli, betejë europiane pas 28 vitësh, tulipanët përmbysin Turqinë dhe tre luanët ju falën penaltive, tani gjysmë finale historike. Mëtej vinë të tjera shkrime, Xhaka luajti me muskulin e qarë, sa ka më i mirë, largova demonët. Letra e Pickford në shishin e ujtë, si anglezët po i kthejnë 11 metër shatë në artë. Van Dijk del kundër trajnerit për Zirkën Kuman do Spanjën në finale. Të gjitha këto shkrime do të mund të lexoni në faqet 2-11 të gazetës Panorama Sport për ditën e sotme. Polemikat për penalti në Kukureja e dyshimt, por më te vion kërshkrim në faqin 6 dhe 7 të gazetës Panorama Sport. Sulmuan arbitrin në dhomë, Haman e kanë e harruan krosin në faqin 10-11. Franca dhe Reali Mbappe problem për të gjithë në faqin 8, lojtarët skandal me trajnerin e eliminohet Brazili në faqin 13, Juventus akord për Romën për Frederika Kjezën në faqin 15, ndërkohë që të tjera shkrimet do të mund të lexoni për të ndalur tek kampionatet dhe skuadrat të shqiptare. Tirana 400.000 euro për të bërë merkato sot drejt Gjeorgjisë në faqen 10. Lëvizje tek të kusht, Partizani gjen Suzine e Matondo, së sota tregon pse iku në faqen 17. Në faqen 19, Devi Bregu Skënderbeu nuk më ka paguar ende. Silvan Çokaj, treneri Shkodra në Island, vllazni Jasia del në faqen 18. Mirë, ishin këto shkrimet kryesore të gazetës Panorama Sport, ishte kështu edhe gazeta e fundit për ditën e sotme me titujt e saj kryesor edhe me zhvillimet kryesore që do të mund t'i lexoni vetëm duke shfletuar faqet e brëndshme të saj. Kemi lexuar kështu pra edhe disa prej gazetave kryesore në vend me titujt e tyre të faqes së parë.